Engjin tashmë po e shohim shumë shpesh, pasi ka nisur edhe realizimin e vlogave. Po më doket shumë interesant, edhe nuk kesh bashkë lehtë qysh doket me hitë me këshyrë një vlog dikujna që doket që veç ka kapë aparatin edhe ka i ka gjiru disa momente dhe i ka qitë. E realisht që ajo është si procedurë, së s'ka shumë filozofi edhe nuk lip shumë drama jo, se supozot me konti qka që është ma natyrshme dhe jo shumë e modifikume. Po, si ide e kum pas qyshma ti. Edhe ideja ka artë prej kërkesave të njerëzve me po në shta Engjin pak ma më përditshmëri edhe pa filtra të emisioneve ose të spoteve ose diçka se televizioni ka disa regula që ti dosht e zdosht e dushmi ju përmbajt. Nuk mund është ti me dalë me një emision qysh do këshë në shpe. Jo që në shta ti s'ki qef na i herë, po nuk do këtë bukur, nuk është që përshtatët. Edhe në shta njerëz ka qenë që ajo kureshtja me pasu qysh do këna unë në shpe pa grem, qysh do këna unë kur jem t'u lynë shpe. Se për një moment në shta menojnë që ku me di qysh do këna, ose ku me di qëfar produkte përdori, ose me qëfar produkte lyna, e ku mdo është mi kalzu që ato sene që edhe unë i përdori sene që i përdorin kreqikat e na, kur gjo nuk ka ma special ose ma aqek atyne. Edhe vlogun e parë kër e ku mbo, ka qenë kër e kemi prit Leartën me Matinin. Se në që ato momente edhe ashtu të më veke vetë me gjiru se isha shumë emocionume që kom i po ata, edhe adin ashtu që thup, pi bëjdo video, ti kom kujtim. Edhe mi kon të shku mi marrë lullet e grandekore, edhe veç që kom thonë lumet e gresës, hej, nalunis, jem të dosh me bo video. Ata, ani dhe bo video, kush po malë, thash, jo, thash, përdu me qitë YouTube, atë të një me a, thash, vala po, thash, se përdu me provu, qysh po del. Edhe video e parë që ka dal, e kom pa që ka shumë defekte, po do me thonë qa që konë spontanisht, so e kom lonë me dal video, zdi shas kamerën, a du të me majtë vertikalisht, a horizontalisht, do me thonë ka pas asë i farë defekte shumë amaterski, po qa që kom ditë qa që kom bo, po edhe me ato defekte njerës të kam përqy se o konë diqka shumë reale dhe shumë e natyrshme. Videot e saj po shikohen me të madhe, e këto klikime nënkuptojnë burim tjetër financiar për të. Nuk është që e komenu atë pjesën e, se kanali jam u ko një kanal që, unë se këmë dit asë që këmë kanal qeltë, tërë këmë dartë me qelë, e këmë pa bile Leartës, si thashtë ashtë Leartë, sa e dyqyshë për që si sene ma denë. Ashtë Leartë ashtë ma qelë një kanal YouTube, dhe po mera ma qelë, thë janë që ta qeltë e ki. Ashtë kur mërë e këmë qelë, do me thonë asë nuk e më këmë djeni për atë farë pune, unë po gete kësha qelë kur këmë dosh me bu subscribe, na ikonë ose me dosh, na ikonë me bu like, e këmë qelë si account, po nuk e këmë di që egziston dikun. Edhe do me thonë veç që këmë bu upload atë videot, edhe do me thonë ka qenë një kanal pa subscribe, pa kur gjo, nuk është që i këmë pasu në kushtë që me këshyrë tash apo fitoj. Unë veç që më një mirë që më ka një përkraj edhe një koment i mirë prej dikujt, ato sa në besëm që nuk i komendu. Po në të ardhme nëse veç vazhdojnë kjo me pas një curi, besoj që e kodat mire në vetë materiale. Po sinqeresht nuk e komenu atë pjesën fillim.